E bën edhe bën të drejtje ta kriminela. Po I vrasin njerëzit, po I lën pa bukë. Gati me një krim të dali vetë nga molla. We will not be held responsible Sahi. for any hearing independence Sahi. caused from excessive smoking this summer. Po, Jemi? jemi keq fare jemi. Okej. Da zëri ta fillojnë nga para, s'besoj se keni problem. Në rregull, Ja. si bëjmë hyrje. Okej. Në rregull, pra, kush do ta bëj hyrjen që vetëm ta përmendëm si emër edhe. Okej. Në rregull. Atëherë, 3 2 1. Përshëndetje çuno. Si kaluat? Përshëndetje. Shpresoj të jeni mirë. Jemi mbledhur në këtë maskarad për të diskutuar liderin ton të dërguar nga zoti të madhënishëm Edi Rama për fjalimin e tij të pakapshëm në Këshillin Evropian. Na jep një pak reze drite Andi se çfarë ishte e gjitha. Po për mua, domethënë edhe nga vetë titulli patriot apo fasad, personalisht më shumë anoj nga fasada se sa nga patriotizmi, sepse nuk është, po t'ishte ndonjë figurë tjetër, ndonjë figurë e re që e kishe marrë në 2022 në Shqipërinë, edhe nuk e njihte shumë realitetin shqiptar dhe kosovar, edhe do flisa shumë, besoj se do t'i jepnin disa pikë, pavarësisht fjalimit, por një person I cili ka pothuajse 10 vite mbi shpinë, ka dhe një dam shumë të madhe I cili është Ballkani I hapur, marrëdhënie me Vučićin, nuk mendoj që është as pak patriotik si fjalim. Edhe prandaj do e konsideroj më shumë si fasad, sepse përmendi disa të vërteta, për të thënë të drejtë, domethënë pjesën e shtëpisë verë, trafikimin e organeve që ishte një rrejnaje madhe e spisur nga Rusia dhe Beogradi, pavarësisht se ky ja atashoi më shumë Rusisë faktikisht dhe nuk e përmendi shumë Beogradin. Unë fjalimin e kisha të zbardhur nga ajat e zhëja dhe e ka përmendur gjithsej 4 herë Serbinë me emër dhe në 3 herë e ka lavdruar, duke përmendur si aleatet Open Balkan dhe Snipshin e të mirë, dhe vetëm një herë ka përmendur që Miloševići ka qenë komandant në Serbi. Pra nuk tha asgjë mbi masakrat e serbëve, se foli për shtëpiat verdha, foli për masakra, por se kush I kishte bërë këto masakrat, do të thonë nuk e drejtoj me gjithë. Dhe prandaj them që është më shumë një lloj fasade që kishte më shumë si efekt e para të jepte çik pompozitet figurës tij. E dyta për të treguar që ky është më I fortë se Kurti, për t'i treguar Kurti që ai është pak sa I dobët nga ky aspekt për t'i mbrojtur luftëtarët e OÇK-s, edhe pse prap e theksoj ky përmendi vetëm Thaçin me emër, ndërsa luftëtarët e tjerë ish udhëhesit, që për mua duke si një lloj shoke personale kundrejt Thaçit. Edhe besoj se ka një lloj qëllimi të fshehtë fjalimi që për mua do ta minoj pushtetin në Kosovë dhe do zhvijë sërish ajo klika e vjetër me Thaçin me ish aleatet e tij që ta ketë më të lehtë për ta çuar përpara projektin e Ballkanit hapur. Edhe besoj se te kjo pjesë Rama duhet gjykuar tek veprimet e tij dhe jo tek ato çka thot, sepse për të bërë fjalime letrare nuk është I keq, por problemi është se çfarë veprimesh bën. Sepse është I njëjti që sot bën fjalime me figura letrare dhe nesër shkon e ulet me Vučićin, ndërkohë që hedh Haradinaj në gjyq, ndërkohë që Vjosës as nuk I flet, edhe nga ana protokollare e përjashton, me Kurtin ka cicmice të ndryshme, drejt ka idiotësia e sotme që I bënte fillambyllje që ishin të dashur, domethënë për mua kanë më shumë rëndësi veprimet se sa fjalët. Do doja një udhëheqës I cili nuk fliste dhe aq bukur, ndoshta nuk bënte këtë pompozitetin para kamerave në Komisionin e Evropës, por më bënte hapa përpara në raport me Kosovën. Se një pyetje që unë ndoshta mund edhe të më ndihmoni te kjo pjesë, unë nuk e di sa njohje ka marrë Kosova fal
Shqipërisë, të cilat Shqipëria i ka mundsuar. Unë nuk di ndonjë, nuk kam informacion, sa ka qenë Rama në pushtet, nuk di të ketë ndonjë njëjë që Shqipëria e ka arritur dhe dhe ja ka falur të tokë. Të bëj një dy replika të vogël, ja fjalën në Albin në fillim, ti shpreh mendimin e tij sa për hapje dhe pastaj do ju drejtohem të dyve se unë po mbaj dhe shënime. Albin, lutem. Okej, në rregull. Atëherë unë desha të ndaj në këtë fjalim thelbin nga forma. Dhe do ja nis nga forma. Forma për mendimin tim kishte disa pika pozitive dhe kishte edhe disa pika negative. Pikat pozitive për mendimin tim, duke pasur reagimet, duke pasur komentet e njerëzve, dhe deri diku egzaltimin nacionalist në Kosovë, edhe në Shqipëri të mbështetësit e Ramës, janë që Europa ndoshta ka nevojë të dëgjojë disa të vërteta. Domethënë, themi të vërtetën, ndoshta Europa ka nevojë të dëgjojë se sa shumë ka qenë ajo e ndikuar nga Rusia, që ajo ka bërë rezoluta e nxitur nga Rusia, që ka miratuar rezoluta të cilat e stigmatizojnë popullin shqiptar si një popull kasapësh që bën krime të tmerrshme. Dhe për këtë jemi dakord, por forma po ashtu kishte disa probleme. Problemi i parë është që një fjalim aq i gjatë ishte aty pa vend sepse aty nuk ishin mbledhur për një rezolutë për Kosovën. Aty ishin mbledhur për të dëgjuar Ramën dhe ata eurodeputetët ishin gati për të bërë pyetje, por nuk ishin gati fare. Ju erdhi që rrofen qiell të hapur sepse nuk e prisnin këtë super fjalim alla Gaddafi. E dyta e formës është arroganca dhe mungesa e mirësjelljes. Mirësjellja është bazike në këto marrëdhënie dhe nëse ti supozohet që nisesh për një qëllim të mirë, nisesh për të rrëzuar një rezolutë, nisesh për të përmirësuar imazhin tonë të Kosovës, nuk mundet që ti shkosh atje me gishtin e akuzës. Mund të bësh kritika, jam dakord, por ti nuk je në konflikt me Këshillin e Evropës. Ti je në konflikt nëse je me Rusinë, mund të jesh me Serbinë, mund të jesh edhe me një pjesë ultranacionaliste brenda Serbisë. Por nuk mund të jesh në konflikt me Këshillin e Evropës sepse nuk ka pikën e kuptimit. Dhe ato replikat pastaj me një formë barbare që kush është kjo, pse flet ky, jo po unë do flas më shumë, jo po gjestet me duar, mua më duket vetja sikur jam në parlamentin shqiptar. Këto mua më duken kundërproduktive. Nuk më duket se na ndihmojnë ne dhe nuk më duket se e ndihmojnë Kosovën. Më duket si një show pa kuptim. Dhe për tik nga forma, për dalë tek thelbi i gjithë atij fjalimi i cili është. M'falni, thelbi është që Komisioni Evropian ka miratuar një rezolutën 172, bazuar mbi raportin e Dick Martit, e cila rezolutë i ka hapur rrugën krijimit të gjykatës speciale në Kosovë dhe hetimit edhe në Shqipëri për disa krime të supozuara që janë kryer nga ushtria shkrimtare e Kosovës, trafik organesh, tortura, zhdukje njerëzish etj. Shqipëria ka qenë gjithmonë e hapur ndaj hetimeve, janë bërë hetime shterruese. Dhe në Kosovë është ngritur gjykata speciale mbi këtë premisë. Dhe gjykata speciale është ajo e cila ka marrë thaqin në Hag dhe e gjykon. Duhet ta sqarojmë që gjykata speciale është një gjykatë e Republikës Kosovës, edhe pse është në Hag, me gjyqtar të huaj. Është ndërtuar nga ligji i miratuar dhe i ratifikuar në Kuvendin e Kosovës. Nuk është një imponim nga jashtë, është një gjykatë e cila është mbrojtur nga thaqi, është kërkuar me insistim madje, dhe supozohet që të sqarojë gjithë problemet që UÇK-ja mund të ketë patur ose mund mos ketë patur me krimet kundër njerëzimit. Kjo është e para. Dhe nëse shteti i Kosovës ka dëshirë që ta zhbëjë këtë gjykatë, vend që të shkojë dhe të zhbëjë rezolutën prej nga doli kjo gjykatë, mund ta bëjë shumë thjesht në kuvendin e vet, mbledhi votat dhe ta rrëzojë atë me një ligj. Siç e ka bërë ligji, mund ta shfuqizojë ligjin, por këtë nuk e bën dot, sepse e ka tentuar ta bëjë në 2017 në 2018 dhe ndërkombëtarët kanë reaguar në një mënyrë të ashpër, kanë thënë kjo është një thik pas shpinë kundër nesh, kjo është e tmerrshme, kjo është e rrezikshme etj. Pra, gjykata nuk zhbëhet. Pra, procesi gjyqësor ndaj Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit dhe Jakub Krasniqit dhe Recep Selimit do të vazhdojë dhe Salim Mustafës e tjerëve do të vazhdojë. Ata do të dënohen ose do të dalin të pafajshëm, këtë nuk e luan as tope dhe këtë e tha edhe Rama.
unë nuk jam kundër gjykatës, tha. Ai është një proces gjyqësor që ka filluar dhe do të shkojë në fund. Unë jam që këtu të bëhet një drejtësi në raport me historinë dhe në raport me veten tuaj. Se ju këtu jeni për të mbrojtur drejtat e njerëzit, atëherë miratoni tani që Rusia nuk është në Këshillin e Evropës një rezolut tjetër që ta pastrojë Shqipërinë dhe shqiptarët nga Vjetnam. Pra në thel, produkti këtu është zero. Edhe sikur të miratohet një rezolut tjetër, nuk e nxjerr ajo Hashim Thaçi nga burgu. Okej, më fal një moment Albi, se te pjesa që gjykata speciale është e pa imponuar. E ke informacion saktë plak se me sa di unë krijimi i gjykatës speciale ka qenë një nga kushtet për rrugën e Kosovës, që nëse do krijojë kjo gjykatë, e ka dashur dhe SBA-ja dhe Bashkimi Evropian që të krijojë kjo. Apo jo? Sigurisht që kanë dashur, sigurisht që kanë bërë presion. Në rregull, po nuk mund të themi pastaj që nuk është e imponuar. Do të themi edhe pak më të saktë se sa ku dëgjon Rama apo të tjerë, domethënë që nuk është e pa imponuar, është e imponuar. Donë se në qoftë se Thaçi dhe të tjerët po vuajnë vetë në të njëjtën gjë që krijuan vetë, nuk ma mendja se ata mund të kenë qenë aq budallënj që nuk e dinin që do i kthejnë prapa. Ata Ramush Haradinaj ka shkuar 3 herë në Hag. Herën e fundit ka shkuar në gjykatën speciale, që është organi i Kosovës. 2 herë të para ka shkuar në Hag direkt në gjykatën e Hagës, sepse ka dërguar një vendim i Këshillit të Sigurimit, nuk e di mirë se si funksionon tani, por e kanë dërguar institucione jashtë Kosovës. Kësaj radhe gjykata speciale është një institucion i shtetit Kosovës. Shteti i Kosovës mund ta zhbëjë atë gjykatë. Sigurisht ka presion nga jashtë, sigurisht nuk lejon ndërkombëtarët, nuk ka vullnet. Por ligjërisht është një institucion i Kosovës, është si SPAK-u në Shqipëri. Nëse parlamenti shqiptar vendos, nesër SPAK-u mund të shkrihet. Kështu që nuk ka kuptim të shkosh ti në Europë për të zhbërë një institucion që mund ta zhbësh në shtetin tënd. Okej, ti bëj replikat vogla të dyve dhe t'ju jap fjalën Cecilit pastaj. Nga ana e parë, domethënë nuk e di, do të ma korrigjosh më vonë Andi, por duket siguri nuk pe asnjë pozitive të kësaj. Unë të tregoj një çfarë brutal tek pjesa e parafrimit dhe të bëj atë pyetjen që ore mos e kishin hak këtë Ramën, e kupton, mos e kishin hak ta se kemi gjatë gjithë kohës, domethënë që jemi të porulur, jemi Europë, themi jo. Ne vetëm Europën duam, jemi i vetmi kom në Ballkan që luan vetëm me një anë, kur Serbia për shembull luan me SBA-n, me Bashkimin Evropian, me Rusinë, me Kinën në të njëjtën kohë. Edhe ne kemi qenë gjithmonë të përulur, gjithmonë që çdo lloj gjëje që të na bëni ju neve me ju jemi, kështu që ju lutem aman të keqen më merrni. E tani erdhi një moment që të ishte gjithë ky mlefi offload, arsye pse se u bë, unë personalisht nuk e di. Por nuk më duket e gjitha në tërësi negative. Sepse unë nuk mendoj që asnjëri nga ne ose nga politikanët që na përfaqësojnë ne, domethënë nuk e kanë ngritur ndonjëherë këtë çështje në baza diplomatike apo në rrugë të drejta. Edhe duke e lidhur dhe pjesën me gjykatës është e Kosovës apo është një institucioni tjetër apo një shteti tjetër apo Bashkimi Evropian, kjo ka pak rëndësi për mua tani sepse ajo gjykatë është aty dhe siç e tha Albi, ajo nuk ikën, domethënë nuk mund ta zhbëjnë dot. Dhe prandaj nuk mendoj se Rama e kishte iden aty për të bërë gjykatën, për të zhbërë gjykatën speciale, por donte të jepte një dokumentacion tjetër për të zhbërë rezolutën e parë që ka nisur këto hetime. Pasi e theksonte tek pjesa që rezoluta është e pabazuar në fakte, ka pothuajse nuk e di fikse kur ka nisur, po mund të jetë diku te 20 vite për shkakun që nuk ka sjell zëm plus minus, nuk ka sjell asnjë lloj rezultati. Klasa politike e Kosovës e pastër apo e papastër është debat tjetër, vazhdon të gjithmonë të ngacmohet nga këto, domethënë edhe në mes të një mandati siç ishte rasti i Hashim Thaçit apo Ramush Haradinaj për shembull. Edhe këtë lloj gjykate, një aktor i huaj siç është Serbia, që i ka interesin më të fortë që të dëmtojë shtetin e Kosovës, mund ta përdori shumë thjesht duke ngacmuar çdo lloj lideri që ka qenë në UÇK dhe që ka një lloj force ose një lloj pushteti në qeverinë aktuale. Plus, mua më bëri dhe përshtypje diçka tjetër. Në fjalën që mbajti i dërguar i Zvicës për shembull, tha që nuk janë të drejta sepse zoti Dikmarti, edhe pse me sa tha Rama e kishin bërë me fjalë të gjithë që nuk do ta përmendin emrin direkt, por gjithsesi është temë tjetër.
Është bërë nga ky komision dhe duhet respektuar, edhe tani do vijojmë të presim se çfarë do të vendosi organizata ose organi ligjzbatues si gjykata. Tani, këtë argument unë personalisht jo se jam i mençur, por unë shikoj si argument idiot. Sepse i bie që Komisioni Evropian çfarë do lloj rezolute ti vën ata përpara, domethënë i të futur të miratuar edhe vazhdon të merret dëshirë të zgjidhin për gjykata sepse ky rezolut u konfirmua dhe në qoftë se s'keni frikë, s'keni pse të keni frikë, nëse s'keni bërë gjë do fitoj drejtësia. E kupton që kjo është butallik, është njësoj si ajo pjesa e telefonave, që s'ka problem pse të ma përgjoj mua telefonin, unë s'kam bërë asnjë gjë. E kupton, është për mua si person e njëjta gjë sepse ajo e dëmton shtetin dhe individët dhe moralin e popullit për të ecur përpara, edhe reputacionin e popullit për të ecur përpara, i dëmton të gjitha në një mënyrë që është e vështirë të rikthesh, e kupton? Është jashtëzakonisht shumë të rikthesh. Unë këtë pjesë shikoj, është një nga gjërat pak këta gjëra që shikoj pozitive tek Qelin, por këtë pjesën e shikoj si goxha pozitive, domethënë duke mos sulmuar direkt gjykatën, por duke sulmuar atë strumullarin e të gjithë kësaj që është ajo rezoluta apo raporti i Dick Martit. E kupton? Tani nuk e di se si e mendoni ju këtë pjesën. Andi? Okej, jo, për të sqaruar diçka, unë nuk thash që nuk kishe gjëra pozitive, përkundrazi, kishe goxha, do thënë gjëra të pozitive. Ta them, kishe gjëra të cilat qëndronin goxha. Por problemi është mënyra, siç e tha Albioni, se si u tha, dhe konteksti në atë që u arrit, sepse pjesa e fjalimit i për shpinë e verdhë dhe gjitha qëndronin. Pashu një gjetje e bukur e tij ishte krahasimi me Zelenskin dhe çfarë do ndodh pas luftës. Por ama ajo që ndodh është që rezolutat nuk është se kanë fuqi kështu le ta themi mbarbotrore, super, se po shikojmë që po bëhen rezoluta edhe kundrejt Rusisë, por nuk është se kanë një fuqi kështu direkte. Problemi është që ça erdhi nga ajo rezolut. Problemi është që nga ajo rezolut erdhi që u bë kaloi në parlament dhe pastaj u ngrit grupi hetimor me gjitha që u bë raporti Dick Martin. Kjo janë i saktë. Çështja që shikoj unë këtu është që Rama a duhet që këtë presion ta ushtronte me një formë tjetër, a duhet që ai të vepronte më shumë në mënyrë institucionale se sa të bënte kështu fjalime tek pull, sepse nga gabimet që mendoj unë që ka bërë ai është mos konsultimi me Kosovën, se nusja në këtë rast nuk mund bëhet dasëm pa nusën e cila ishte Kosova. Dhe pavarësisht se Kosova nuk ka drejt futeshe aty si për shkak se nuk është antare akoma, ky mund të konsultojë fare mirë, të thoni djema, si mund ta bashkëndojmë ne gjithë punën tonë që ndjejmë një produkt mirë. Unë nuk e di se si ky ngrihet në kokë vet. Do të thonë, këtë ja quaj diçka negative. Ngrihet Rama nga aspekti vet, nuk e di me kë konsultua dhe shkon dhe ngrej gjitha të zhurnaj atje. Për mua kjo është çështja që e shikoj gabim, nuk e shikoj ca gjëra që tha, sepse shumë gjëra që tha qëndronin. Po si ka mundësi që nuk bashkëndohet as me Kurtin, as me Vjosin, as me ish, ndoshta edhe luftëtar UÇK-s që janë në Kosovë dhe që në ish qeverisje. Sepse është një lloj sikur të ngrihet dikush të flas për ty pa e ditur ti se ç'a po thuhet. Unë mendoj që Evropës mund t'ja kërcasësh fytyrës shumë të vërteta, sepse ai kishte drejtë te fakti që ai është një turp që ata e kanë kaluar aty, me lobingje ruse, me ndikime serbe. Por problemi është që ne do e shpallim Evropën dhe institucionet evropiane armiqe kur duhet i kemi aleate, apo do marrim këtë sulmin të kalojmë deri tek ekstremi për hir të kësaj kërcitjes, deri tek ekstremi alla Berisha që jemi sovraniste, bëjmë këtë e Sorosi, bëjmë konspiracione. Sepse diplomacia më fal një reprik vogël. Unë këtë pjesë nuk po e miel dot nga ty, domethënë që ku e peti këtë armiqsinë, domethënë që krijoi ai, se për shembull ai unë me sa e kuptova unë, që gjithë kohës tha që nuk mundohem të shaj askën, nuk e mendoj që e kam bërë me të keqe, ka qenë një gabim ashtu ka ndodhur, edhe po të isha unë tha dhe unë Dakor, po në gjithë narrativën e tij, në gjithë gjën që kishte një lloj sulmi. Këtë do thënë te pjesa e taktit, ai në Evropë nuk ecë me sulm, sepse e pa edhe pjesa e darkës, domethënë filloi të fyej njerëz lart e poshtë të bëj, domethënë ai nuk ka ardhur për replika aty, nuk është me Spartak Brahun apo me atë çan ato korporata tek parlamenti shqiptar. Ai ka ardhur të mbajë një qendrim të denjë si shtetar i Shqipërisë,
Ky duhet ishte konsultuar dhe me Kosovën, po nese nuk ka ardhur të bëj cicmica as me Greqinë, as të tregoj çfarë është misia greko-shqiptare o turke, as të tregoj se çfarë është geopolitika evropiane, etc. Nuk kishte kjo çështje. Do të thënë ai mund të kishte qenë shumë i koncis, shumë i qartë, shumë i qetë, por ishte shumë nervoz ta gjëra, shumë pompoz, shumë te kjo pjesa butafrike. Dhe unë besoj se është pjesa që ai nuk është konsultuar realisht me njerëz që marrin vesh nga diplomacia, por ka bërë këtë showmenin e madh, sepse në fund duket produkti. Ne nuk duam bëmi lajm që Rama tha këtë, bëri atë, bë kjo, u refuzua darkë. Ne duam produkte konkrete dhe fatkeqësisht, domethënë nuk po shikoj një produkt real përveç këtij patriotizmit folklorik që e lavdruam Kosovë, e lavdruan në Shqipëri, sa e kritikuan, sa e përkrahën, por në fund ditës është produkti që politika shqiptare, diplomacia shqiptare, çfarë arriti për këtë fjalimit të Ramës? Se kjo më intereson mua, se duhet tregohemi disi pragmatist. Dhe kjo besoj se ja vlen kritika kundrejt tij. Sepse çfarë arritet ti me atë fjalim? Sepse nuk është një fjalim që nisi lufta e dytë botërore dhe ti je Churchill dhe duhet marrësh një veprim që duhet frymëzosh edhe masa, duhet frymëzosh Anglinë se po të bombardojnë. Po jo, ishte një çështje që është shumë delikate, sepse ajo e tha edhe Albioni, ajo gjykat nuk zhbëhet. E tha dhe Rama, nuk kam ardhur këtu të dal kundër gjykatës, etc. Problemi është që si ne mund të krijojmë mekanizma diplomacia shqiptare, gjithë diplomacia shqiptare e bashkërenduar, unë s'e kuptoj pse nuk bashkërendohet diplomacia shqiptare, të ulen njerëz, siç bëri Rusia, ul Rusia dhe Serbia bën një lloj bashkëndimi, një lloj rakordimi të politikës tyre dhe nuk ulemi ne. Sepse këto janë superfuqi dhe po ulen po kundrejt interesave tyre, ndërsa ne ngelemi me fjalime teke, njëri bën fjalime kështu alla patriotike, Albini nga ana tjetër thotë se di se dëgjova fjalimin që edhe për mua ishte gabim. Çështja është që te kjo pjesë ai mund të ushtronte një presion shumë të zgjuar, shumë të fortë tek ajo, sepse është e drejtë që ne na është bërë një padrejti shumë e madhe e para me masakrimin, me gjenocidin që Rama i quan pastrim kur është gjenocid, faktikisht në akuzë penale. Dhe së dyti, te kjo pjesa e gabimit që ka bërë Evropa kundrejt miratimit atij raporti, asaj rezolute, duhet zhbëhet, por ne duhet gjejmë mekanizmat e duhur, jo duke bërtitur, jo duke ushqyer, por me qetësi dhe duke kërkuar realisht të drejtën tonë. Sepse masakrat, gjenocidet janë njohur dhe nga organizata ndërkombëtare, ashtu siç është njohur dhe pavarësia e Kosovës. Këto janë fakte, domethënë unë do doja që edhe të ushtroj një lloj presioni kundrejt Serbisë, sepse Komisioni i Evropës nuk është gjykatë penale, nuk jep se t'ia kërkosh as akuzat, as hakërrimet kundrejt Përthaqin e për gjithë këto. Nuk mund t'ia kërkosh një komision, është të vish në komisionet tona parlamentare ose në kuvendin tonë ti tregosh diçka në raport me drejtësinë. Kur si rregull është dhe sepse ngriti edhe një lloj zhurnaje për drejtësinë kundrejt Thaçit. Ajo është një gjë e marr fund, domethënë ato do të sjellë speciale dhe Haga. Nuk do të bëj fjalimin e sa duam, do dali pa fajshëm ose do dali fajshëm. Ashtu siç doli Haradinaj, të cilin ky nuk e ka mbështetur kaq shumë, përkundrazi. Problemi që shikojnë në gjithë. Është domethënë që bëja unë avokat e djallit tash, domethënë. U përmendëm përpara që zgjodhi se i bëri qok atij apo i bëri qok ti. Se kë persona zgjodhi të përmendte ai normalisht si politikan që është, ajo lloj krijese janë politikanët që do bëjnë disa gjëra për njëri tjetrin atje ku i intereson atyre më shumë. Normalisht nuk diskutohet kjo. Po unë personalisht nuk kam ndonjë problem nëse ai mund t'i bëj një nder Thaçit, kur duke i bërë një nder Thaçit krijon dhe një të mirë të vogël. Sado e vogël të jetë, e kupton? Edhe drejt tek dua të marr një mendje tash nga Albi për shembull dhe më pas nga ty prapandi që a ka bazë ky mendimi që më vjen mua ndonjëherë në kokë, domethënë që ore mos e kanë hak tash të vej një si punë këtij, domethënë që ti flasin në atë lloj mënyre sepse kanë kaq vite që na kanë lënë pas dore. Si mendoni ju? Tani që e kanë hak e kanë, por problemi është se mënyra se si ti e avancon politikën tënde shtetërore dhe para se të dalë te aspekti politik, desha të them diçka për aspektin penal. Dhe do jetë pak kontroversiale tani nëse nuk i pëlqen fshihen në fund, dhe është diçka që unë nuk e them dot kaq hapur në forume të tjera se do më thon tradhtar. E para punës, Hashim Thaçi nuk është akuzuar atje për evazion fiskal. Është akuzuar për 100 vrasje. Janë shqiptar, janë edhe serb. Shqiptarët janë më shumë të LDK-s,
ose njerëz tjerë që UÇK-ja i ka mendu UÇK-ja, po themi shiku i UÇK-s i ka mendu si tradhtar dhe kanë nxjerrë ato komunikatet e famshme dhe i kanë vrarë. Janë edhe serb që i kanë qenë në ato bazat e tyre, i kanë torturuar dhe i kanë vrarë se i kanë menduar si pjesë të regjimit serb. Dhe në Kosovë ka dënuar për krime lufte. Është ai Sabit Geci, janë disa tjerë që unë nuk jam mbaj mend emrat, kanë mbledh njerëz në ato bazat e Kuksit, në Papaj, në Cahën, se nuk i di tamam emrat e fshatrave, dhe janë dënuar për vrasje. Tani nëse ne duam për nacionalizëm të themi që dalim të pastër me çdo kush se na leverdis, edhe unë jam dakord, por krimet janë krime. Dhe Ramush Haradinaj vërtet ka dalë pa fajshëm, po janë zhduk edhe dëshmitar. Mos harrojmë se Baton Haxhiu nxjerrte haptas emrat e dëshmitarëve të gjyqit Hagës. Zhdukeshin dëshmitarët, vriteshin, edhe dilte tjetri pa fajshëm. Dhe kjo çështja e shtëpisë verdh ka ra poshtë, nuk diskutohet më për shtëpinë e verdh. Po mos harrojmë që është një klinik medikus atje në Prishtinë dhe janë dënuar nga gjykata. Është faktu që këta njerëz merreshin me trafik. Është një mjek turk, Yusuf Sonmez, është një izraelit, moshe, nuk e di si e ka tamam, dhe një mjek shqiptar, Lutfi Dervishi, që ishte njëri i afërt i Azem Sylës dhe disa figurave tjera ish UÇK-s. Kështu që për procesin penal, për mendimin tim, gjykata le ta thotë fjalën e vet, se nëse kanë kryer krime, ata le të dënohen për ato krime. Për mendimin tim personal, tani sa i leverdis nacionalizmit kjo nuk e di, por ata gjykohen për disa krime të rënda. Tani për aspektin politik, për mendimin tim është absurde që kryeministri i Shqipërisë të shkojë në Këshillin e Evropës dhe të bëjë politikë brendshme në Shqipëri dhe në Kosovë. Sepse nëse ai shkon në Këshillin e Evropës dhe i bën avokati Thaçit dhe vetëm Thaçit, dhe nëse ai jo vetëm që nuk koordinohet me qeverinë dhe me parlamentin e Kosovës, por e dublon politikën e Kosovës, atëherë ai e saboton nga brenda qeverinë e Kosovës. Së dyti, ai ndihmoi ai shtetin e Kosovës në Europë? Ai ishte Edi Rama aty që të njihej Kosova nga më shumë shtete? A ishin më miqësore këto shtete që se kanë njohur Kosovën, fjala vjen Greqia ose Rumania ndaj Kosovës pas fjalimit të tij ose pas nismave të tij në Europë, apo janë akoma më armiqësore? E para punës. E dyta punës, a ndihmoi Shqipërinë ky fjalim i Edi Ramës, sepse Edi Rama në Këshillin e Evropës shkon për të integruar Shqipërinë në Europë. Nuk shkon për të liruar Hashim Thaçi nga burgu. Hashim Thaçi është në gjyq. Ne na intereson që të vazhdoj përpara procesit negociatave. Dhe nëse ky shkon e armiqësohet me Këshillin e Evropës, nëse ky shkon e bën si gango me figura me ambasador evropian, nëse ky ndërmerr nisma të tipit legalizimi i parave të drogës ose tjera që janë kundër Bashkimit Evropian, dhe këtë e bën në emër të kritikës ndaj Europës dhe ndaj institucioneve të Europës dhe i bën dëm integrimit evropian, atëherë mu si shqiptar ky kryeminist nuk po i bën interesat e mia. Dhe këtu dalim tek thelbi. Rama këto po i bën kokë vet apo ka një mbështetje? Dhe unë mendoj që ai ka një mbështetje. Tani se kush e mbështet, unë nuk di ta them tamam. Ndoshta mbështesin amerikanët, cilët kanë vendosur ta hedhin poshtë atë rezolut. Ndoshta ka mbështetje të mirë nga Erdogani, sepse ai ka marrëdhënie personale me Erdoganin. Ndoshta ku diun strukturat e Sorosit ose Tony Blair, nuk di të futem në ato lobime se çfarë ka bëj. Por unë mendoj që ai ka një mbështetje ndërkombëtare edhe për t'i fol haptas, nuk po them për ta sfiduar, por për t'i fol haptas e Europës. Dhe nëse ka këtë mbështetje ndërkombëtare, do ishte shumë mirë që ta përdorte, ashtu siç e përdori kur erdhi puna për hapjen e negociatave, që e shau Bullgarini, i bëni presion dhe ndoshta dhe ai presion funksionoi. Shumë mirë do ta përdor për të avancuar kauzën e Shqipërisë. Po jo ta përdor këtë kapital politik ndërkombëtar për dalë vetë si lider global atje, për t'i bë presion një gjykate e cila tashmë është ngrit dhe po heton dhe po thret dëshmitar dhe po heton krime. Është absurde t'i bësh presion asaj gjykate në këtë moment. Ja pra, më fal që ndërpres pra. Këtë pjesë nuk po e kuptoj, domethënë në cilën pjesë të fjalimit të tij domethënë gjendet ky presion ndaj gjykatës. Po tha pra, është si Josef K. Ai është një proces që nuk ka akoma akuza. Hashim Thaçi
Për Hashim Thaqin janë 2 vite që bëhen hetime. Thirrën dëshmitar, thirrën ish bashkëpunëtor, thirrën komandant dhe mblidhen prova, faqe, nuk e di se sa mira faqe janë mbledh atje. Dhe në fund do ngrihen akuza, sepse këto lloj gjykatash ngrehin akuzë vetëm kur janë pothuajse të sigurta se do shkojnë drejt dënimit, nuk ngrehin akuzë si gjykatat e Shqipërisë që hajde ta shohim pastaj se çfarë do ndodhi. Dhe ajo që unë të këtë proces absurd dhe po thoshte pse të shkoj ky si Zelenski, mendoni Zelenskin si kur shkojnë gjyq, ose mendoni George Washingtonin si kur shkojnë gjyq. Po e trajtonte si një teatr të absurdit këtë gjykat. Ky është sulmi ndaj saj. Dhe aja tha, unë nuk e shbëj dot, por në një mënyrë po i bën presion atij procesi. Në mënyrë tillë që Hashim Thaçi dali i pafajshëm. Unë do isha i lumtur nëse të gjithë ata dalin të pafajshëm. Por nuk jam i lumtur nëse bëhet një presion politik i njëanshëm i Ramës bashkë me krahun e Hashimit, të cilët dihet që ishin alat Vučićit për shkëmbimin e territorëve dhe për shumë projekte, në kurriz qeverisë Kosovës të Albin Kurti dhe në kurriz të mënyrës se si unë mendoj kauzën kombëtare sot. Unë mendoj kauzën kombëtare sot që ecën në drejtimin që po shkon Albin Kurti. Në drejtimin ta kundërshtojmë Ballkanin e hapur, në drejtimin mos t'i bëjmë lëshime Serbisë, mos përpiqemi ne që t'i japim atyre asociacion për t'i futur ata në BE dhe NATO, por të mbajmë ne interesin tonë kombëtar. Kështu funksionon për mendimin tim. Tani për mendimin e Ramës tojmë budallëqi sepse ne duhet të pajtohemi me Serbinë, Serbia duhet futet në NATO, duhet futet në BE, t'i bëjmë ndonjë lëshim dhe të arrijmë paqen përfundimtare. Okej, është një vizion, por ti mos e bëjnë kurriz të Kosovës këtë punë. Nuk mundet me lëshu ma Kosovën. Dikush mund të thoshte për shkakun për pjesën që nuk foli fare për Serbinë dhe që nuk e përmendi shumë, domethënë. Me që të gjithë ato po e quajmë një shfaqje, domethënë, edhe unë jam një nga personat që mendoj se në pjesën më të madhe ishte një shfaqje. Në një prizë më mendoj që thjesht nuk e ka përmendur Serbinë ose Vučićin aq shpesh, domethënë për faktin që mbase nuk ka dashur t'i nxjerrë si antagonist, pasi ata janë aktiv tani dhe në një farë mënyre u mundua që t'i jepte shpresa që juve nuk jeni si ai kasapi që ka qenë njëri një kohë, domethënë, kështu që ju jeni më të pjekur, e kupton, po jepte pak si leksione, domethënë që mos u bëni dhe ju si ata, do t'i vinte në një pozicion të ngushtë. Sa problematike është kjo tani? Shiko, ata them shqet ose ç'a mendoj unë? Unë mendoj se Rama me Vučićin është aleat. Aleat jo në kuptimin që ai ka vendosur personalisht, po aleat sepse amerikanët atë e shtyjnë që ta mbështesë Vučićin, sepse tjerët që janë në Serbi, po tik Vučići vinë akoma më ekstremistë se Vučići. Prandaj amerikanëve ju intereson që Serbia të largohet sa më shumë të jetë mundur nga Rusia, të bëhet një vend sa më pro-perëndimor. Dhe si mund të bëhet një vend sa më pro-perëndimor duke integruar në Bashkimin Evropian? Mos harrim se në Serbi aprovimi për të integruar në Bashkimin Evropian nga vetë populli është diku 40%. Nuk është si tek ne 80-90%. Pra ata kanë nevojë të afrojnë Serbinë drejt vetes, jo ta largojnë. Dhe ata thonë, "Ok, le të marrë Serbia diçka nga Kosova, le ta marrë veriun ose le të marrë asociacionin, po mjafton të ketë paqe në këtë Ballkan. Mos bëj ky Ballkan luftra pas luftrash, mos jetë burim problemi për ne dhe t'i largojmë kthetrat e Rusisë nga ky Ballkan." Ky është super e ke kapur. Arsyetimi i atyre. Ti heqim Serbinë nga krahu i Rusisë dhe të tjerë, duke integruar të gjitha ato që the ti, plus në korrizë të kosovarëve që nuk kanë për të pasur asnjë drejtësi, që nuk do të gjejnë asnjëherë ato trupat që u janë transportuar në kamiona periferik mishi etj. Apo jo. Dhe këtu vim tek marrëveshja përfundimtare. Të kujtohet që flitej në kohën e Thaçit, marrëveshje përfundimtare. Serbia nuk pranonte ta njihte Kosovën. Sepse Vučići thotë, nëse unë e njoh Kosovën, 90% e popullit tim do mdal kundër. Në Serbi kanë bërë revolucion kur shpalli pavarësinë Kosova në 2008. Ishte Tadić atëherë, ishte pro-europian, ishte social-demokrat. E hodhën poshtë dhe erdhi partia e Nikolićit, që ishin radikalët nacionalistë, që është partia e Vučićit. Vučići sot është më i moderuar se Nikolići ose se Miloševići ose se gjithë tjerët. Por prapë ai thotë unë nuk e jap dot Kosovën se nuk e garantoj dot pushtetin tim dhe duke mos e garantuar dot pushtetin tim nuk e garantoj dot neutralitetin e Serbisë. Serbia
do ju shkojnë në Rusi, ju thot amerikanëve. Kështu që jam unë më i mirë se sa ata të tjerët. Dhe ky është thelbi i gjithë problemit dhe këtu futet Rama, sepse nëse ata kanë nevojë për një marrëveshje përfundimtare dhe Albin Kurti ju thotë jo, nuk ju jap asociacion, nuk ju jap trepçën, nuk ju jap këtë, nuk ju jap atë, ju duhet ta njihni me do e mos Kosovën sot, atëherë kjo prish gjithë planin. Ata thonë le të bëjmë hapa të vegjël dhe pas 10 vitesh njihet Kosova nga Serbia. Albin Kurti thotë jo, sot duhet njihet Kosova nga Serbia, sot duhet zbardhen krimet dhe duhet kërkohet falje, ashtu siç keni bën Kroaci, ashtu siç keni bën Sloveni. Dhe ky ka qenë qëndrimi i Albin Kurti gjatë gjithë kohës dhe prandaj është Albin Kurti problem për këta. Tani këto janë dy mendime të ndryshme. Një mendim është mendimi i Albinit që ne nuk duhet të lëshojmë pe, sepse kemi lëshu boll pe dhe ne kemi sakrifiku boll. Një është mendimi i Ramës dhe i Batonit dhe i Hashimit që është në burg dhe i tjerëve që thonë okay, është koha për paqe, luftën e kemi bërë, fitojmë paqen tash. Nëse ne arrijm paqen, nëse ne arrijm ta bëjmë Serbinë për vete, atëherë zgjidhet problemi i Ballkanit dhe gjithë do të jemi më të lumtur. Kush është e drejta? Për mendimin tim është e Albinit. Njerëzit mund të debatojnë. Por ajo që nuk pëlqen mua në këtë histori është loja e pistë. Sabotimi i qeverisë Kosovës dhe sabotimi i Kosovës në organe ndërkombëtare, duke bërë këtë luftë pa kuptim në emër të Hashimit dhe duke mos u koordinuar me qeverinë e Kosovës. Dhe pastaj mos flasim për reformën dhe mënyrën si sillet dhe propagandën dhe gjitha të tjera që janë thjesht tacaruese, po e kam fjalën për thelbin e problemit. Po si e the që janë dy mendime ndryshme, domethënë normalisht statistikat tregojnë domethënë nga e kaluara gjithmonë që e vërteta është gjithmonë diku në mes. Edhe unë besoj që vërteta edhe në këtë rast, sado tragjik të jetë, sado e dhimbshme mund të jetë për të gjithë veriorët edhe për shqiptarët e Kosovës, domethënë është aq e thjeshtë dhe aq e dhimbshme sa është problemi. Them drejt, edhe unë mund të jem për kompromis me serbët, por historia e Kosovës e pas luftës ka qenë një histori e pistë, sepse ishte historia një kompromisi pas kompromisi. Dhe gjykata speciale është një kompromis. Në 2015 ju kanë thënë bëni gjykatën speciale, do ju liberalizojmë vizat, bëni asociacionin, do ju liberalizojmë vizat, bëni këtë, bëni atë, dhe ata bënin vetëm lëshime. Dhe erdhën pikën që thanë ç'a t'japim tjetër. Erdhën pikën që Bolton i erdhi atje dhe donte edhe ta ndante Kosovën, t'ja hiqte Trepçën që është gjithë ajo pasuri, ta hiqte Mitrovica, edhe të zgjidhte problem. Pra, Kosova është drejtuesi plaçk. Dhe drejtuesit e Kosovës, Hashimi me të tjerët, janë vetëm të korruptuar, po janë kapët e mafias. Ka raporte për këtë punë. Dhe kjo nuk më pëlqen mua tek ata. Nuk është puna që unë nuk e du kompromisin, po mënyra se si janë sjell, kulisat, hilet dhe korrupsioni ekstrem i bën ata të pa jo të besueshëm për mendimin tim. Okej, Andi, tek pjesa që ta hapim pak muhabetin e kraut tjetër. Në një moment kur përfaqësuesja e Greqisë, Nina diçka, i bën një pyetje domethënë që për mua ishte interesant. Po ishte kështu arvanite ishte më duket, gjithsesi. Si Sabiha Kasimati, po. Nëse greke i quajmë vetën ajo, greke do e quajmë edhe ne për të qenë politically correct. Pyetja që bën zonja, një parafrazim i dobët nga ana ime është nëse neve ju ndihmojmë juve për bashkimin evropian, pse duhet të vazhdojmë duke më qenë se ju jeni shok të ngushtë me Erdoganin, jo vetëm si person, por edhe si shtet etj. A të duket ty, siç më duket mua, që kjo gjë është diçka jashtëzakonisht shumë e dobët nga Greqia, është një lloj viktimizimi që nuk duhet të takojë, sepse Greqia si takon të jetë lokomotiva e Ballkanit për atë punë, që mundohet që problemet që ka vetë me Turqinë, që ne nuk kemi asnjë lloj lidhje, përkundrazi, neve ata na detyrohen më shumë nga historia dhe nuk duhet të kenë as pak një lloj përafrimi të tillë të këtyre problemeve, kur i thon Ramës që pse rriti me ata që jam zanun, e kupton, si kalamaj në kopësh. Çfarë mendimi ke ti? Shiko, te kjo pjesë besoj se nuk ka asgjë të çuditshme se vazhdon në këtë folklorin ballkanik. Domethënë dhe Greqia, pavarësisht gjitha kontekstit historik, është futet në këtë folklorin ballkanik, në këto cicmicet.
Problemi është që këto cizmitët pastaj po fillonin të shkëmbeshin, kush jam unë, kush je ti, miku im, miku jot, etcetera, etcetera. Se ishte edhe një tjetër, një deputet grek që po pyeste na ka premtuar zogu diçka në Saran, ca budalliqe që ishin të pavënda për atë diskutim aty. Po ata normalisht do luajnë politikën e vet, domethënë do ngrejnë çështjet e veta dhe e shqetëson disi kjo marrëdhënie e Ramës, besoj me Erdoganin, që nuk është thjesht një marrëdhënie, një lloj partneri strategjik, po ka lënë edhe një lloj misie kështu, edhe personale, se Rama ka një lloj tendence që ti te kaloj marrëdhëniet politike, edhe të futet tek misi personale edhe i ngatroni çik si gjëra. Po besoj se janë reagime që nuk janë vështira për të zhbërë kështu. Po që besoj se arrijen, sepse keqja po mirë, Rama edhe me Greqinë nuk është se me të paktën me asnjë zyrtare, nuk është se i ka shumë keq marrëdhëniet, pavarësisht se kjo ndërmin tonë marrëveshje si ajo e detit që nuk e dim se çfarë do ndodh. Por ata i tremben disi Turqisë për shkak se kanë këto kleçkat me njëri tjetrin, edhe këto fërkimet e fundit ushtarake. Do e kejnë gjithmonë një qik të kërkesën e llogarisë. Besoj se është gjë e mirë që ndonjëherë duhet i trishet veshë i Shqipërisë të fokusohet ndoshta më shumë në europianë, po janë po doja të theksoj se marrë punë te një gjë që tha Albioni. Qysh herët Shqipëria edhe përpara pavarësisë tonë, ne kemi qenë në mëshirë të fatit kundrejt fuqive të mëdha dhe na kanë parë si një lloj kolaterali ose diçka me cilën mund të bëjnë çfarë do të duan, mund të na ndajnë, mund ta vendosin kufit siç duan. Edhe me Kosovën, njëjtin gjë po bëjnë sot, që për hir të stabilitetit kërkojnë shumë pjesë Kosovës, shumë interesat Kosovës, mjafton që Ballkani mos jetë më ajo fuqia e barutit. Dhe unë besoj katërcipërisht se Rama është shumë, jo pak, po shumë i mbështetur nga SBA. Dhe besoj se ekzistojnë dy lidera në rajon, të cilët janë, po them, nga qasja pragmatiste, dy persona të cilët garantojnë stabilitetin e rajonit, të cilët janë Vučić dhe Rama, njëri i botës shqiptare dhe tjetri i botës slave. Të dy këta lider janë futur në sjetullën e SBA-s dhe SBA-ja duke edhe tërhequr veshin, duke i lejuar që të jenë edhe autokrat në vendin e tyre, për shir të kësaj status quo, të mos kemi demokraci, po të kemi një lloj autokraci edhe në Serbi dhe në Shqipëri, që për hir të stabiliteti që edhe një lloj stabiliteti më tej në rajon se sa 1 vit, 2 vite, ose po të kemi një stabilitet shumë më të gjatë. Edhe besoj se prandaj po i lejojnë shumë gjëra të dy liderëve. Ata duan, edhe unë po shikoj në shumë deklarata, në shumë qasje që Serbinë duan ta tërheqin ka perëndimit dhe jo drejtësi, sepse nëse e lënë të lirë, populli serb para pak kohësh donin që NATO mos kishin asnjë lloj raporti me NATO, ose mos futeshin fare në BE. Problemi është që mos e çojnë dhe kundrejt në krah të Rusisë, dhe prandaj po i bëjnë presione, prandaj po i japin karamele, po bëjnë një lloj politike dhe BE-ja, duke i dhënë edhe me çështjen e integrimit, duke i bërë ndonjëherë edhe presione me heqje vizash edhe me gjëra të tjera që shiko, hajde nga ne se këtë e ke interesin. Dhe besoj është e drejta që tha, është një lojë kështu, një shah shumë i vështirë, sepse mund ta anoj edhe nga politikanë të cilët janë shumë ekstremistë në Serbi, të cilët mund ta anojnë komplet pushtetin në raport me marrëdhënie, një lloj shkëputje totale nga bota perëndimore. Problemi që shikojmë këtu është që kjo geopolitikë që SBA-s intereson në fillim për interesat veta, sepse do të krijojë një rajon gjeostrategjik edhe me vendosjen e trupave të NATO-s, edhe që Shqipëri me marrjen e këtyre të mekut në Shqipëri dhe Stevitja Defender na ka krijuar një bazë shumë fort që Serbia nuk e ka krijuar, sepse normalisht është shumë e fortë. Do të thotë krijojnë dy pole që përreth tyre bota slave, ishte Republika Jugosllave, të përrethojnë afër Serbisë, dhe bota shqiptare përretohet përreth Ramës. Dhe do që këta dy lidera ta çojnë këtë projekt përpara, ndoshta mund të jetë Open Ballkan diçka tjetër, por duan që për hir të stabiliteti
ta duan të sakrifikojnë dhe territoret e Kosovës, se ne e pam që kur kishte lider e dobët, ndryshe nga Albin Kurti, i cili ka qëndruar këta gjërave me shumë fort, si Abdullah Hoti, i cili ul aty në Shërbar, rinte si kukull dhe i thoshte ai firmos dhe firmosi me Vučićin. Problemi është që nëse Rama po punon që në Kosovë të ketë lider të tillë, unë besoj se është një gjë shumë negative, se zgjatet pak, ndoshta edhe njohja përfundimtare dhe marrëveshja përfundimtare, se sa të arrijmë në një pjesë në cilën firmosë marrëveshje që do duhen shumë kohë të zhbëhen. Nëse ne na vjen një klas yes men, që thotë Çabaja, e firmosin pa pikë dhe ndoshta i heqin dhe territorin e Kosovës, i heqin dhe interesa. Kjo është në shumë dëm të madh botës shqiptare. Pse? Sepse drejt haj kemi qenë 13 që na ishin gjëra, na merren gjëra. Tani besoj se kemi paguar mjaftueshëm. Edhe besoj se ka ardhur momenti që Rama ose do të heqës tjerë përpos këtyre fjalive bombastike mund të krijonte fare mirë. Edhe hetim në Serbi për shembull, sa i thotë bëjmë hetim në trojet shqiptare, po për këtë riraportimin e Dikmartit. Po pse mos bën dhe hetima andesi, se janë zbuluar varre masive. Kërkohen Kjo është një pikë që mua më ka interesuar gjithmonë. Po pra, kërkohen rindënime që më ka ngel jashtëzakonisht shumë peng që asnjë, jo vetëm Rama, po asnjë nga ata nuk ka marrë asnjë të madhe që të thojë që të njëjtën rezolut ne që dorëzuam për Kosovën, do të zonë të njëjtën rezolut për Serbinë. Sepse nëse e njëjta gjë i bëhet dhe Serbisë, ka një gjë. Po që bëhet Serbisë, janë punë ditësh edhe do të nxirren faktet. Serbia ka bërë edhe emisione, ka bërë edhe programe me këto që nga qenë pala që mbështeste Zoran Xhinxhi që u vra në 2003 kur u vra, që ai ishte pro perëndimori. Që u vra para zyrës vet, domethënë. Kanë bërë ata, e kanë të dokumentuar shumë të mirë që në Lumej dilnin trupat jashtë shatrave, domethënë, edhe nuk e dinin se çfarë ishin, thoshin janë po janë iraken, jo janë kurde e tjerë, budalliqe nga të tilla, e kupton? Edhe asnjëri nga këta nuk ka marrë asnjë hapi të tillë, domethënë. Nëse se marrin hapin, çfarë problemi ka që do të hapi Serbia, domethënë nuk i intereson fare. Serbisë nuk i intereson as pak, po. Atëherë Serbia po luan lojë të dy fisht, ashtu siç e ka luajtur edhe në kohën e Titos, edhe me lindjen edhe me perëndimin. Mos harrojmë, ashtu siç e përmende, nacionalistët serb e vranë Xhinxhiçin, sepse donte ta çonte Serbinë perëndim. Edhe Vučićin do ta vrasin, nëse ai thotë futemi në NATO, njohim Kosovën brenda ditës. Serbia ka ultranacionalist, është një shtet që në thelbe ka nacionalizmin. Problemi është që Serbia, edhe ajo i thot perëndimit unë kam bërë lëshime, sepse mos harrojmë që ishte Vučići që e shiti Sheshelin, e çoi në Hag. Po ai. Ishte Vučići që arrestoi Ratko Mladić, e çoi në Hag. Miloševićin vet i kanë bërë revolucion në 2000-shina kur ishte me otporin, edhe dërgu në Hag dhe vdiq atje. Dhe janë edhe disa tjerë të dënuar për krime lufte, nuk ja di emra, por ka disa figura serbe të dënuar për krime lufte. Kështu që Serbia thotë unë kam bërë disa lëshime tani dhe unë dua të arrij diçka. Nëse keni dëgjuar që thonë Serbia duhet marrë diçka. Vučići thotë më jepni diçka që justifikojmë ke populli im, njësoj me Putinin që thotë ma jepni atë pjesën e Donbasit që të justifikojmë ke populli im dhe hajde mirupafshim. Vučići thotë më jepni diçka që të justifikojmë te populli im dhe pastaj unë ju bëj lëshime ju bëj çfarë doni, edhe në të njëjtën kohë ai vepron për sabotimin e shtetit Kosovës. Në të njëjtën kohë tërheq njohje, në të njëjtën kohë çon trupat atje në kufi, e bën politikë në vetë që në marrëveshjet e ardhshme të jetë në pozicion sa më të favorshëm. Kjo është loja e madhe. Dhe në këtë lojë Shqipëria duhet ishte në krah të Kosovës kuptimin që ne jemi në pozicion sa më të favorshëm. Shqipëria do të ishte më ekstremiste. Nëse Kosova thot një herë jo, Shqipëria do thot 10 herë jo, sepse Shqipëria nuk ka probleme as me sovranitet, as nuk ka probleme me territorin, as nuk është se nuk ka ushtrit veten ose nuk është Shqipëria do duhej ta mbështeste Kosovën këtë kuptim të ishte palë dhe të ishte përballë Vučićit, jo të ishte krah me Vučićin kundër Albion, do të thënë, te kjo gjë ka një gjë shumë ironike sepse e para është që ne na lidh aspekti që jemi njëjti kënd, që është një arsye plus, po përtej kësaj është që Tirana zyrtare duhet të harron të mbështetin do të thotë që nuk është se janë dy shtete agresore me njëri tjetrin në cilën do një luftë në të dyja vendet.
këtu ka një viktim që është Kosova, edhe një agresor që është Serbia dhe presionin gjithmonë duhet bëhet nga ai që ka qenë pala viktimës, nuk mund bëhet edhe nuk e kuptoj si mund bëhet barazimi që hajde se po ja falim ca gjëra, hajde se po sillni but, mos i bëni presion Serbisë, unë këtë nuk kuptoj. Unë po them që të propozoj ta çojmë në litar Vučićin apo Serbin. Por ama mund bëj ca presione sepse është një fakt. Ai ka qenë agresor dhe ti me agresorin i ke shumë të lehta argumentat e tua. Edhe ka qenë direkt Vučić, se Vučić ka post sekretar lufte, këshilltar lufte. Pikërisht, domethënë lufta është zhvilluar në territorin e Kosovës, nuk është bërë lufta midis dy vendeve, nuk ishte një luftë mesjetare që u sulmuan kështu në kufi. Dhe kjo çështje është shumë e thjeshtë për Shqipërinë dhe kjo duket shumë absurde sepse Tirana nuk i bën këto lloj presionesh, domethënë që të jetë në krah të Kosovës, nëse Tirana është në krah të Kosovës, këto fitoret që thot Albioni i ulin shumë Vučićit dhe Serbisë dhe do ndihet një presion shumë më të madh. Sepse ka dhe një palë tjetër përveç Kosovës që është e implikuar, po themi, është një palë. Shqipëria disi më distancuar jep një tjetër dorë, thotë shiko se janë x gjëra. Dhe kjo më duket ndihma që duhet t'i jap Shqipëria. Kosova nuk ka nevojë me të sillet jo, ka nevojë për një lloj ndihme konkrete, që i ndihmon në çështje konkrete, në çështje që në raport me njohjen, në raport me dialogun që Kosova citoi sa më shumë pikë dhe t'ia lej topin Serbisë, sepse nëse Vučići thotë duat më lçonin gjëra. Fare mirë, ne mund t'i themi që duhet plotësosh dhe ti një këto gjëra përpara se të bëhen lëshime. Sepse duket sikur Vučići është viktima tashmë, Serbia është viktima dhe po thotë ja, Kosova agresore, Kosova nuk ulen dialog, Kosova kështu, Kosova ashtu. Edhe për këtë ka shumë faj besoj Rama që thotë ja, Vučići, aleati im në Open Ballkan, aleati kundrejt paqes, duhet shkojmë drejt të ardhmës, dhe çfarë bën, nuk i thot njëjtat fjalë për Kurtin ose për Kosovën, se nuk e kam thjesht me çështjen me Kurtin, se është lideri momental i Prishtinës, por me Kosovën si tërësi. Dhe këtë e shikoj shumë të gabuar si gjë. Se mos i bëhet palë Kosovës, që t'i ushtroj një presion shumë fort. Po. Unë mendoj që është edhe problem deri diku kulturor, ai që e përmendet ti Tirana. Kosova është ultranacionaliste, jo se ka në idell ultranacionalist ose janë nacionalistë që janë në Europë fashistët ose Kosova është nacionaliste nga halli. Se Kosova është përballë me një komb si Serbia, i cili është agresiv jo vetëm ndaj Kosovës, por ndaj gjithë shteteve, ndaj Kroacisë, ndaj Slovenisë, ndaj Bosnjës, lejna mos e pyet. Kështu që Kosova është bërë nacionaliste për të mbijetuar, që janë përballë me genocid, janë përballë me dhunë ekstreme. Dhe ata ngjiten pas Shqipërisë, edhe nëse Shqipëria i refuzon, edhe nëse Shqipëria thotë s'kam punë me ju, edhe në kohët komunizmit, në gjitha kohët ata janë gjithë pas Shqipërisë, sepse janë gjithë pas idesë Shqipërisë, që ne jemi komb autokton këtu, ne nuk jemi të ardhur, ne nuk jemi turq si na thonë serbët. Ne kemi një identitet dhe kemi një shtet am dhe ne nesër pas nesër do bashkohemi me këtë shtet am. Ndërsa në Shqipëri nuk është ky opinion ose kjo ndjesi. Shqiptarët sot, po themi Tirana, nuk po them politikanët, po njerëzit e thjeshtë nuk mendojnë që janë luftë me Serbinë. Dhe kur e shohin nacionalizmin e Kosovës, ju vjen edhe pak si i çuditshëm, sepse thonë që punë kemi ne. Ne duam të integrohemi ne kemi mbyll nacionalizmin me Enver Hoxhën. Ne nuk duam bëhemi nacionalista. Shqiptarët sot një pjesë flasin më shumë anglisht se shqip. Nuk ka një ndjenjë kaq të fortë patriotike. Ne duam të migrojmë, ne duam të integrohemi në Shiko, Albia, pjesa e popullatës që thot tash që ç'ne e Kosova që është nacionaliste, domethënë pa dashur të fyer, po të më fali gjithsesi, po është një pjesë ignorante, se nuk mendoj se një person që është sane, që është në rregull në tru, domethënë thoj që jo, po si ka mundësi që Kosova është nacionaliste, domethënë. Kupton, duket ka shumë sepse po ka sot që thonë serbët le të vinë në plazhet tona. Dhe po mundohem të shpjegoj që këta nuk e kanë përjetuar, domethënë ne mund të kemi përjetuar konfliktin deri diku me Greqinë dhe kemi një agresivitet një pjesëve të çamve. Por nuk është se kemi pas një konflikt etnik. Konfliktet tona ne kemi bën njëri me tjetrin. Lufta në 97 demokrat socialist. I gjithë Ballkani është djeg për arsye nacionaliste. Bosnia, lufta në 93-shin Kroaci, lufta e Kosovës në 99. Ne kemi bërë luftë në 97-ën, veriu me jugun. Ose po themi Berisha me Nanën. Ne nuk e kemi çështjen nacionaliste thelbësore në
politikën tonë, ndërsa Kosova dhe Serbia e kanë çështjen nacionale thelbësore në politikën. Një politikan në Kosovë që nuk është nacionalist nuk mbijeton dot asnjë ditë. Një politikan në Serbi që nuk është nacionalist nuk mbijeton dot asnjë ditë, sepse populli vetë rrezon. Është shumë i ndjeshëm për këtë. Në Shqipëri një politikan që është nacionalist në Shqipëri nuk mbijeton dot asnjë ditë. Tek ne është e kundërta. Po pra, këtë po them. Nuk e kemi ne këtë kërkesë llogarie ndaj politikanëve tonë dhe nuk jemi kaq të ndjeshëm. Dhe ky është ndryshimi kultural, mendoj unë, ndërmjet Tiranës dhe Prishtinës ose Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe kjo ka prodhuar edhe gjithë këtë konflikt, sepse është reflektuar edhe tek ndryshimi ndërmjet Ramës me Albin Kurti. Okej, unë do jap një mendim që ta mbyllim këtë temë dhe të kalojmë se tjetra, domethënë, nëse keni një replikë të vogël, pastaj e kalojmë. Unë mendoj në një zymtësi time, domethënë që një shtet si Kosova, siç e njohim ne sot, fatkeqësisht nuk ka të ardhmë. Sepse siç u përmend çfarë që gjatë gjithë kohës kompromisi jep, diçka që nuk është nisur fundamentalisht me këmbën e mbarë, sepse pavarësia e Kosovës është nisur me çdo gjë tjetër përveç se me këmbën e mbarë. Edhe një shtet që si fillim nuk e ka nisur me këmbën e mbarë dhe duke vazhduar akoma më shumë ka lëshuar pe. Për arsye të veta apo të jashtme apo ka pasur mbështetje apo s'ka pasur mbështetje është tjetër gjë. I kanë ushtruar presion është tjetër gjë. Fakti është që kanë ndodhur. Kanë lëshuar pe për një kohë shumë të madhe dhe të merr inercia. Edhe mund të ndodhë një të njëjta gjëra që ka ndodhur me Maqedoninë e Veriut sot. Pavarësisht se ata edhe aq sa janë mirë, sepse nuk janë shtet fare, po kjo është temë tjetër, për një ditë tjetër. Dhe do ndryshojë shumë gjëra, domethënë, ose vetëm ajo që mund të bëjnë ata që nuk më hamendja se nuk do ta lejonte asnjë nga aleatët tanë, si europianë dhe amerikanë, ishte një referendum i samoparshëm me bashkimik direkt e njëf Serbia, domethënë, dhe pastaj në këtë mënyrë do i vendosje politikën shqiptare që janë indiferente ndaj vendit të Kosovës, do i vendosin në një figurë shahmat që tani e keni dhe është dhe pjesa juaj, kështu që tani nuk keni rrugë tjetër përveç se të konfrontoni problemin, domethënë, dhe të futeni all in me Serbin, jo gjatë gjithë kohës duke kapur veshin e majt me dorën e djathtë.